Kontrollet e kryera gjatë fundjavës kanë evidentuar sërish sjelljet e rrezikshme në rrugë. Gjatë aksionit të policisë rrugore, dy drejtues mjetesh janë vënë në pranga për drejtim të mjetit në gjendje të dehur. 21 patenta të pezulluara dhe 2 shofer në pranga. Është ky bilanci i policisë së shtetit gjatë 24 orëve të fundit pas monitorimeve të bëra në aksin rrugor Tiranë-Durrës-Tiranë. Pezullimi i patentave ka ardhur për shkak se shoferët lëvizin me një shpejtësi tej normave të lejuara që shkon deri në 177 km për orë, në një kohë kur maksimumi është 90 km për orë, si dhe drejtimi i makinës në gjendje të dehur. Ndërkohë, dy shoferët e tjerë u arrestuan pasi ishin të dehur në timon. Në njoftimin e plotë të policisë thuhet: monitorim me radar në të gjitha rrugët e Tiranës për të parandaluar ngjarjet rrugore që vijojnë si pasojë drejtimit të mjeteve në efektin e alkoolit. Regjistroi shpejtësi nga 137 deri 177 km për orë në një rrugë ku shpejtësia maksimale e lejuar është 90 km për orë shpejtësi, por kursesi për të udhëtuar i sigurt për veten dhe të tjerët në rrugë. Shënoi masë alkooli që varionte nga 0.40 mg për litër deri në 0.89 mg për litër alkool në frymarrjen e drejtuesve të automjeteve. Guzimi i tepruar për ata që drejtojnë mjetin në efektin e alkoolit dhe papërgjeshmëri për ata që e drejtojnë në gjendje të dehur, pasojat mund të jenë fatale për jetën e të gjithë përdoruesve të rrugës. Prej orës 20 deri në këtë moment janë pezulluar 11 leje drejtimi për shpejtësi që varionin nga 137 km për orë deri në 177 km për orë, dhe 10 leje drejtimi për drejtim mjetin në efektin e alkoolit që varionin nga 0.40 mg për litër deri në 0.49 mg për litër.